media nuk do të mund të bënte një hap të tillë pa sinjale pozitive nga element veçantë nga një lagje shtetësh të Bashkimit Evropian. Ju thuani se ka për krajnë e Bashkimit Evropian, për ndryshe do ta bënte një gjë të tillë? Do ta kishte guximin? Jo, thash, e një pjesë të Bashkimit Evropian, sepse ne jemi dëshmitar që Serbia është toleruar te mase, Serbia është përgdhelur vazhdimisht. Serbia është mbështetur edhe në rrethana ku de facto do duhet të ndëshkohej për shkak të dy genocideve që ka kryer aty në Bosnë dhe këtë në fundmi në Kosovë. Megjithatë ajo është toleruar, është mbështetur në rrafshin e armatimit, për shembull ata kanë der armë, jo vetëm prej Kinës dhe Rusisë, por edhe prej Francës, edhe prej Gjermanisë, edhe prej vendeve tjera. Kështu që gjithë kjo arsenal i mbledhur i armëve nuk është mbledhur aty për të ruetur si në muze. Po kush janë ato shtete që po ja japin këtë përkraje? Kush janë ato shtete i nderuar? Unë kam parasysh se jemi në prag të një denazifikimit teksuar të shoqërisë në Evropë. E djathta ekstreme ka marrë vogë gjithandej, madje edhe në vendet ku dikur ishin të njohura si demokraci liberale par excellence, si Danimarka, për shembull, ose Holanda, etj. Ndërkaq për Italinë edhe Francën, mos të flasim, aty për një fije peri, mund të ndodhin ndryshime të theksuar siç ka ndodhur edhe në Hungari, për shembull, ku kemi inaugurim të plot të autoritarizmit që pak e dalon nga fashizmi modern. Madeleine Albright para lajmëronte